Do të kalujmë tani në një tjetër lajmë të zgjeruar, ku duket se avokati ishë në kuretarit të listës serbe, Milan Rajdojqic, Goran, Petronavic ka mëhuar në mënyrë kategorike deklaratat e zëvëndës drejtorit të policisë të Kosovës për rajonin e Mitrovicës së Veriut, veton Elshani të dhën për jetin balkanik të gazetaris hullum të se birnë se rezultatet e jetimit ka zbuluar se rajdoj që që shpersoni kryesor prapa laboratorve të kanabisit në Veriun e Kosovës. Janë nga një shtra absolute, është një fushat mediatike për të rënuar kredibilitetin e radojqish, ka thënë avokati Serb, si pas të cilit nga fushata kundër klientit të ti, po përfitim të gjitha ta që podoshe shkatrimin e Serbis, tuk e filluar nga kërministri Kosovës Albin Kurti. Nëse dikush është në djeni se një person ka kryer vepra penale, atëhera i është i detyruar tja u dorzoj ato organeve kompetente me të gjitha provat dhe në asë një mënyrë të mos flasë për një gjithë të tilë në mënyrë arbitrare dhe jo profesionale pas një provë ka shtuar a i. Burimet të bërnë ka Kosovës ka thënë se gjatë përgjimi dhe monitorimit të të dyshorve në aktivitet e kanë marë informacione se rolën e sigurimin e kontrabandës e narkotive, kanë luetur dhe barigatët e organizuar në djetor të vitit kaluar nga sebet lokal. Kujtojmë se vetëm gjatë muajve të kaluar të këti viti, disa laboratorë të kanabisit janë shkatoruar në veri të Kosovës, ku si pas të dënave të qeverisë të Kosovës, vlera e logaritur e sasisë lëndve narkotike, por edhe e paisjeve, është rrëth qindra miliona euro, ndërsa iniciativa për luftimin e krimit organizuar transnacional ka vlerësuar se kapi vlerën prej 28 milion eurove.